Joe Biden fitoi zgjedhjet, veprimi moderatorit të CNN bëhet viral. Moderatori Van Jones ka qarë në momentin kur CNN e shpalli Joe Biden fitues të zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai ishte në një transmetim direkt ku po fliste rreth këtyre zgjedhjeve, ndërsa pasi mësuan lajmin, ka shpërthyer në lot. Është më lehtë jesh print këtë mëngjes, tu thuash fëmijëve se karakteri ka rëndësi, ka thënë ai. Video e momentit kur ai shpërthen në lot është bërë më njëherë virale në rrjetet sociale.